Vet. Ti je tu ecë. Jetu më nxit vet. Jo, jo, që mu më fol ftyra, që unë e kam mimika, e din ti shumë mirë, mos e më nxit. Veç që më ka të thëmë, bëne pak ma smart, mos e më nxit. Je. Je. E ku po do me fol? Veç ata, o veç ata, kanë me parë njerëz në sipër me zgjedhë me dispresin. Po do shkon punë sa du? Do të thonë, a? Shkon punë sa du? Edhe rroga këtë. Qyre? O është veni mundësi, definitivisht, do. Qyre tash ti nëse unë e kam një mundë të punë menaxher, ti na shta po të një po të punë menaxher një herë kam të jap, po dëshmon veten, edhe të jap po. No, veç një sekond. Ama para të. Pa u mund shumë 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 aty të më pranu që thojnë. Vino A ke mendu ti në herë shku jashtë jetu? Veç, do me thonë me depotu për shkak të karrierës, synimet e mia prej të një thonë që me targetu një treg të jashtëm për shkak të stilit dhe seneve që i kam. Po den, po për jetesë, Kosovën s'më drejnë absolut kurgjo. Ta jap dorë. Absolut kurgjo. Krejt Do me vështirë thonë, i tha. Kisha pas qef që atje këtu, po me shku me jetu dika për kushte financiare, kështu, unë hala se kom një nevojshme se këtu nëse don njën. A ne thoshin kur pritni sa të janë shkojnë letrat, kanë Ja, kanë me çu Po gjysmë. do të kjo është të shokohen kur të vinë që shumicën e seneve na që i kena do sene na këtu. O vlla, unë kam një dallon në Gjermani. Pa shas. S'po di pa fol ti, unë s'foli. Në Kosovë. O, Amo, që Klodi, je ka bo një padrejtësi, je ka bo. Po më vjen shumë keq, unë të vlerësoj shumë. Padrejtësia është që je ka mundohesh, do më thonë, në radhë parë, që 2 muaj ditë, jom ka përbi faktin që unë po akuzona për një pëlqim që e kam, ndaj teje. Që nuk ka kur gjatë keqe. Veç që si kanë, edhe në momentin që labi jashtë tim ki sulmu. A din që shumë ki sulmu ti mu? Ta thëm unë. Labi vjen e thot, ti e ki gic Klodin, thot e ki gic Klodin, pa dëshirë, do më thonë me zorë. Ti the, çka the ti? Te, po është faji i saj, që ajo më ka gic mu, unë nuk e kum dit, u pa dhe në reagimin tem, që jom kthy, kum thonë, çka i kum bo vlla, unë e kom femnën jashtë. A mundem tash me të përgjigj? A do më fol me qetësi me përgjigj? Edhe veç një sen po du me të thonë. Po tash ma thuj një gjë, flasim për një gjë. Ani hajde. Lutem. Flasim realisht, që mos flasim më për këtë temë. Unë vetëm gjë që kam thënë, është që Jo, unë kërkoj për te me ku një sinqert, hajde. Do më mla me fol, lutem. Unë e thash, te pjesa e gicit, që ti ke ba aty natën, unë jam kanë të ndru, pa e ditë që ke me ba, është një gjë që unë s'e kam pritë edhe unë s'kam thonë me gic. Te pjesa që na, unë e ti e lëndrimi këtu, na gicën ndua, tu baloj, ose ti edhe këtu më ke gic, po për pjesën këtu s'kam thonë kur gjë, se unë jam kanë i veshun, a jam kanë të shtati. Ama nuk mundesh me thonë që unë e kam dashtë ti me m'gic aty natën. Jo, normal. Po ti, Tash ti, veç as fakti përgjegjësinë për atë që ke bërë, ti s'po do me marrë. Jo, unë e maj, jo, problemi është që ti të arsyeton edhe po vjen edhe po thu, kjo të di që kam në femrën jashtë, Po e ke ditë. Ajo është po veç një sekond. Unë e di që e ki jashtë. Po, edhe të dytë kena Po ty gabuar kur në t'u atë kujtu që e ki Unë kam jashtë? thënë gjithmonë të dytë kena Me gabuar. marrë si argument. Me marrë si argument. Po more si argument. Po e more. Jo, Edhe je tu ditë shumë mirë. Kjo janë gjëra që i kemi sqaruar 100 herë, nuk e di pse po do të më Jo thotë se ti atë gjë. pi nxjerr. Nuk Ti i je nxjerr, unë çu e thanë lagë. sot, je çu sot me synimin mi sulmu krejt. Edhe unë e prap, Nuk të unë sulmova, ti e din Elona. shumë mirë sa sendin e kum përbi qëto. Elona, po gicën aty, tash unë nuk mundem me marrë përgjegjësi për gicën që ke bërë ti. Unë s'kam thënë edhe ty vetëm e gjë që kanë pak kështu, po prapë se prapë jam unë edhe me të arsyetu me thonë, ok, ti prapë se prapë e ke marrë edhe në mënyrë shoqërore. Jo, ti e ki sot në mëngjes, ti je shumë thjesht vlla. Ti mas parë nuk më ki vlerësu mu. Qysh? Ti mas parë, tu e thonë që ato nuk më ki vlerësu. Jo, në atë gjest Jo, nuk se mundem me përderisa ma merr argumentin, edhe më thu, të ditë kjo shumë mirë që unë e kam femrën jashtë, mirë vlla, po ty kur t'u kujtu që e ki jashtë me marrë ti këtu me edhe me sjell si argument. Pse tash ti gicin tonë edhe unë duhet me e pranu, edhe pse Jo, më fal. jo, Më fal, nuk- kjo është një gjë për Jo, cilën ti vet, mos ma ti dredh, vetëm ke ku mos ma falje, dredh, vetëm ke ku falje për gicin, tash mos ti ma mund dredh, tash thjesht ti jam ka të pjesë. kërkoj mu boj si qetë Po, edhe hajde bëni si qetë, me po. hek që Që ti në që tu muhabete. Që tu muhabete, cila I po bjen ti sinqert, ndikim. jo, i sinqert nuk je. Për pjesën e ngicjes, unë nuk mundem me të arsyet me të kërku falje ty une ose me menu që ti e ke bën mirë. Sa ai ti vetë ke thënë që sa kanë gjë e mirë që e ke bën. Më trego pash Zotin, për Ti, raport... unë mendoj që ti... Qa? A din tu ka, je ka menën shumë e tu kam bo, Qa? të është kështu i vetmi sen, i vetmi terapi që më qetëson, është me nxjerr një bilet aeroplan. Po ajo, ajo, ajo këtë Dy, tri ditë. Ajo këtë rregull. Po, Qa, o, qa ajo është terapia, Qa ja? ashtu. Por ata mirë se tash do të thonë. Se di, Klori, për me i kam habitë në Nuk sen, nuk po sulmova. kuptoj. Nuk po kuptoj. Kam për cek një me rast cilin e kemi Se sqaruar 100 herë. Folë ndrysh, vepron ndrysh, reagon ndrysh. Sa thoshin Kosovës, Kosova. Jeni mëre të më gjujt krejt për këtë pjesë, a je të kuptu? Krejt jeni të më gjujt. Unë nuk jam ka gjujna. Ti e bone, ti gjë e parë që tha je njeri i dobt. Sot. E thash? O, a she? Unë të thash je fej. Jo, jo, me ahere, je njeri i dobt. tha. Je njeri i dobt. Mos i moho fjalë që mi thua, se Nuk para i dy mohoj, neq, unë të para them dy qa. neq kemi diskutu. Jo, Okej, po a mendon ti pse mendoj unë që ti je njeri i dobët? Hajde më kallzo pse më Jo, jo, unë po të pyes. Jo, Çka unë nuk e mendon di, ti- po du me një prej teje. Çka mendon ti? Po du me një prej Jo, teje. jo, unë po du me një prej teje. Tash tash ta do më balu Mos ma kush do me jep- një, Jo, ti jo, e mos thu ma fjalën, jep ti ashtu përgjegjësinë jo. mu, Se unë i ka, janë Ti shumë ashtu sene. e qik, ti vetë e the fjalën, A e më po të mua kallzo, arsyetu? më kallzo, e? Okej, je njeri i dobët, pse? Je njeri i dobët se s'je tu më vlerësu në radhë parë. Nuk je tu mi vlerësu shumë sene që duhesh mi vlerësu. Unë vlerësoj, Se unë jam të përbush, jam të Te përbi pjesa e shumë giceve nuk mund të sene. thonë që është diçka e mirë Jam që të ka ndodhur. përbi shumë sene Valla Prishtinë kish restoran. për hir tonën. Fol, e jona, këshër, pasha Zotin. Nëse No, ti ke mos e diçka, bë Zotin be. Unë po të them pasha Zotin. no, nëse ke diçka me fol, fol. Mos hajde në lamandri, në sy krejtve, me thonë, unë e kam një bombë për Klodin, ty rëndi kem njerëzve, e ty nxirr mu keq kishe ti e tu fshet diçka për mu. Jo, po, Po, jo, e pse bane. as jam tu mshefa? Fol, çka ke me fol? Po, a jam tu Fol çka, mshefa? nuk e di, unë e fol No, çka no, no, dush. no, no. Fol çka dush. Që tu mund Fol është ti çka mu dush. treguri? Çka? A Që jam ke tu pëlqy mshef si njerë? diçka? A jam tu më a jam tu mshef diçka? Ti po thu që unë po mshef diçka. A jam tu Po mshef? ti po më qet një qashtu. Po të pyes, a jam tu mshef diçka? Okej, gom. Tash ti, unë jam ty të thonë. Je kam i ikë Çka është? pyetjes. Çka është? Ta je tu fshet ti diçka? Po po të pyes. Për mu ti nuk je tu fshet diçka që nuk e kanë kap deri sot kamerat ose që nuk të tonë. Nuk e di cila është pjesa që ti do më Do nxjerr. më thonë, unë po mshef diçka se se kanë kap kamerën. Ke thënë ti? Ti po të pyes. Unë e po unë e them jo. Disbalance, shumë pa lidhje. Sa Je tu fshet diçka? Okej, po thosh ti më shku në restoran me hangër ditë për ditë, o ma mirë se me blej harxhe me zive. po them çashtu, amo I bie shkaj. Jo, mu veç një sen, o, o kam habit që Po te frizera do ish pasoj. kur shkoj, kur shkoj në Gjermani, kur jam marrë ajo Tiranës. Të ishin ca me ma mirë se Gjermani për shumë kitë një problem va, që të thonë, që shkoj në Francë, nëse shkoj në Itali, po shoh zotën ma lehtë se tu. Loda, janë në Francë, janë shtrejt. Në mbas këtë në sceneve unë e besoj. Tash e kuptoj kush ka lujt e kush s'ka Janë lujt. në Francë shumë senet shtrejta. Beso. Po, ti kupton shumë, po dy qysh s'kupton kur gjo. Në bashkë që të bom që i ti cek ti, kjo është loj. Ti, You're Është doing it for loj? the game. është loj, Je je të bë për loj. është loj, But it's okay. Prapë se prapë jam të thonë ti fol çka dush. Çka ke me është fol. loj. Si je të më qitë shumë Veç se keq. sekond. Je të qitë keq Është loj, ne. Je të qitë është loj, Qa e pjesa e bombës që e the? është loj. Je të e lujt. Bu me tha Benita, unë s'thash. Jo, edhe ti the, ti mundesh me nxjerr shumë keq. No, no. Ti mundesh me Veç nxjerr një shumë sekond. keq. Po normal. Okej. Edhe, edhe çka, unë i kom thënë edhe lëndrimit para dy jave, i kom thënë. Unë, unë e vlla me desh me fol diçka, e foli, po. Unë ja lo Klodit në dorë, a do me fol Klodi i pari. Edhe, Për çka do me fol? po për çka? Që unë e kam pëlqim për ty si njeri, Biznise, por pare kanë që ti e çike mirë të vlerësoj e gjithçka. Edhe pyetjen që të ka bë Gjeneta ti isha kanun e single qysh ish kanë senet. Çto po do me fol? A i të dosh me fol këta? Qështu diçka, po. Okej, unë kur du me fol për diçka flas. Ju nuk kuptoni, sa në pozitë vështirë mundet me kanë një që hin këto një lidhje. Unë të kuptoj. No, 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 Po no, si no, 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 më la të flas, sinqert. më la të flas, më la të flas, okej? Ti nuk mundesh me kuptu sa vështirë është me hi këto që ti je në lidhje jashtë me dikan, edhe ke luftën brenda vetes sepse ti atë person, atë person nuk e sheh që dy muaj e gjys, nuk din kur gjë për ta, nuk e din as gjë që ndodh, e në të njëjtën kohë zhvillon afërmitet se këtu mrena në beg, mos me zhvillu një raport është e pamundur. Mu nuk më interesoj njerëz që thonë nuk mundesh me pas emocione këtu mrena, se unë jam e kam konsideruar veten gjithmonë një rrit ftoft, ama në të njëjtën kohë është shumë e vështirë kur je 24/7 me personat e njëjtë, 3 muaj, mos me kriju afërmitet, okej? Mu e ty na ka ndodh, okej? Mu unë gjithmonë kam thonë që ti më pëlqen si një, më pëlqen si vajzë, është fakt, ama është edhe fakt që unë e kam dikan jashtë, E une, vështirësit i kam prej momentit që unë këtu përpara e kam një person që mundet me më pëlqy në atë aspekt, në të njëjtën kohë jashtë e kam dikan me të cilin unë jam në lidhje, po nuk e shoh që dy muaj e gjysë nuk di kur gjë qysh qëndrojnë senet. E po ma në fund të fole. Po, it's, po është fakt, dihet. Po ju, Klodi, veç një sen, ti kur asnjëherë se ki fol deri sot, unë e kum përbi faktin që unë e po mirë si dikush që ti shumë shpesh Atë kam je mundu, jo, no, no, veç një ama sekond. ngam një sekond. Shumë shpesh Raporti që kemi pasur në me ti, majt rolin e dikujt që nuk ka kupton pse unë po e pëlqej. Asnjëherë. Kurse edhe unë, Unë e di pse më unë pëlqen. kur nuk jam kun ajo, edhe e din ti shumë mirë për me mbrojt ty nashte e kum di, po nuk e kum fol, që unë mendoj që ti mundesh me pas pëlqim për mua. A kum fol ndonjëherë? A kum thonë? Jo, Jo, a kum okej. mujt me mendu? Okej. A Po ku tash mujt me një sekond, mendu? jo, Klodi, veç më po, përgjigje. Po, veç një sekond. Tash, nëse unë jam këtu, e na e po e zhvillojmë një afërmitet shoqëror mas pari, okej? Le që kanë rrjedh senet, po na kemi raport shoqëror. E në të njëjtën kohë, ti e din shumë mirë që nëse fillojnë e, pëlqimet e gjanës, do të me kanë të oftë me i blloku do sene. Okej? Edhe nuk është aq e lehtë. Unë asnjëherë nuk kam thonë që nuk besoj të pëlqimi yt. Asnjëherë. Ama që të situata e gjupave, ti ke pas një reagim tepërt për raportin që kemi unë e ti, unë e mendoj. Se unë e xhelozi për ty këtu mrena nuk mund e me pas. Unë e xhelozi kam me pas për dikan që është në lidhje me mu. A kupton? Kjo është mendimi jem, prapë se prapë. Ti vendos qysh me fole, qysh me vepru. Okej? Tjetra që raporti jonë ka qenë shoqërues, se na biseda për lidhje romantike, për gjëna ashtu s'kemi pas. Ama, që më ne ti kemi pas afërmitet, është shumë e vërtet. Po jo që kemi pas afërmitetin, kishe po kryojmë lidhje, se ti e para që këtu mrena kisha më kryojmë lidhje, Jo. e një, edhe njëti person jam edhe unë. Po ti, a mendon që ki mujt me m'jep mu dhe dikun në ndjesi që na edhe jashtë kena më kjarcu? Na mund, na me fol, normal që duhet me, unë e jashtë i pari person me cilin kam u kjarcu është, ajo, me gjithë respektin për secilin, Po normal. sepse hapësira e keq kuptimeve që unë kam lënë të pas raport afërmitet me ty si njerëz, unë normal që kam Po a e don ti ato? Unë po të thëm që e du, po në të njëjtën kohë nuk e shoh që dy muaj e gjys, apo kupton? Po, e para si me hitë qëto, a e ki, do më thonë, ti sa ju konë në lidhje me to, para si me hitë qëto? Nuk flas për atë Jo, pjesë. po, e tha Benita, po e Nuk e din as ajo. Aludime janë, kërkujt si kam thonë. Edhe, Thjesht s'po kuptoj. Do të thonë, unë e hi këtu, e kam një lidhje jashtë, edhe me atë person unë e vazhdoj. Okej. Unë e hi këtu që është gjë, një ndër gjërat më të vështira, bila disa e vështirë ka qenë për mua e atë me pranu faktin që unë po hi në beg. Sepse secili e din që nëse hin në beg, kur ti e ke një lidhje, është shumë e vështirë. Sepse krijon raporte, dihet jo, që krijon. sa është edhe shumë e vështirë nëse din me majtë. Unë çat çka kam majt. Nëse e ki Një shumë, sekond, një sekond. Unë e kam majt një muaj, okej? Amo, nëse masanej unë e shoh, a s'po du me talë keq kjo pjesë. Unë nuk nuk del konsideroj keq, po që nëse ti je nuk i konsideroj sinqert, nuk që e del kam keq, trajtu kur gjë. dikan. A kupton? Amo, që ti më ke pëlqy si njerë, edhe që ti me pas kenë unë single, na ke shumë mujt me pas diçka, është e vërtet. Besoj, jam të ta thonë. Po normal, po që atë njëjtën ndjesi ma ki jep edhe mua, edhe mua më pengon fakti që unë shumë sene nuk i foli se s'du me qitë Po ti në ke marrë pozitat një keqe, sekond. e ti ndërkohë i vlerëson njerëz që e arsytojnë veten me shumë sene, kurse Mos të kap të tjerë, të lutem Jo, jo. drejtone të te, të lutem, mos del jashtë temës, okej? Po është zotin, rritë e tema, okej? A pa e do është e temën, mos del të tjerë. Se e ke specialitet, mos e bë. Rrim, flasim unë e ti. Në të njëjtën kohë jam ty të pyet. A këshër, unë të kam kallëzuar qysh janë senet. Unë normal që kur dal jashtë kam u ballafaqu me një realitet e kam me fol me personin që është në çështje me mu, okej? Atë kam Atë kam No, atë kam thonë unë e ti po bisedojmë për lidhje, po bisedojmë për diçka, jo. Edhe ti e din që unë e ti, çka edhe një herë atë kam lënë unë e ty me mendu që këtu mrena mund me kryu diçka, ose, një sekond, flasim qartë, a mendon, unë gjithmonë kam thonë, daj senet, sepse do gjana, për mu këtu, jo që nuk folen, thjesht, unë është situata qysh është, jemi në beg, janë kamerat. Ti ke vendos me shpër pëlqimin, Është gjaj pjesë e jotja. Unë e ti e kemi pas raportin e afërt. Po, raport të afërt ti ke pas edhe me Londrimin, ti ke pas pëlqim për mu. Okej? Tash, aty dy janë kanë mënyrat. Mu, ti si njëre më pëlqen. Nuk është që s'më ka pëlqy. Okej? Kemi lanë hapësirë për keqkuptime të dytë. Është e vërtetë. Unë të kam kërku falje në atë pjesë. Edhe prej që e kemi sqaru atëherë, unë e ti kena vazhdu me majtë raportin shoqënor si që ke thonë edhe ti. Tash, une, kur dal jashtë, unë nuk jam tipi që hin këtu, unë kam nevojë mu ballafaqu edhe me realitetin që është jashtë tash, se unë që du muj e gjysë nuk e di, okej? Nuk di, s'mundem me ditë. E unë nuk mundem me ardhë këtu, me të thonë ty po t'jap shpresa për me kriju një lidhje jashtë. Po se ki bo, apo, si pas mendimit tonë nuk e ki bo. Për me kriju një lidhje, unë e ti? Ti vetë fakti që në momentin që më thu, kum, nuk kum lon, a kum lon hapësirë për mu keq kuptu, atë kum lon shpresë për me kriju, kriju një lidhje këtu mrena, ti gjithmonë e ce këtu mrena. Mrena ose jashtë. Jo, jo, ti e ce këtu Po, mrena. po se jena, Edhe- po jena tu fol për këto. Ti e cek për këtu mrena, se e din shumë mirë se për këtu mrena nuk e ki lon. Po, e ta, okej, do me fol qartë. Atë kam Jo, dhonë, please. no, no, një sekund, atë kam Se dhonë, për një me klot ti kam munduar se qysh me zhyt një njeri që s'ka pas kur një qëllim zhyt? keq. me zhyt, me zhyt një njeri, Kur, Okej, a bam të bë një kur pyetje. qëllim keq. Baj një pyetje. Po. Që, ti, e ke di që unë jam kanë në lidhje? O, Klodi, mendoj që një botë e ke marrë vesh. Okej, a e ke ditë? Po. E qa ke bo ti? Çka kum bo? Ti më kallzo qa ke bo. Unë e kum hec në emocione dhe u kum shumë gabim. Okej. Okej. Po, prap mendoj që edhe atë që gabim nuk u kun se jena Okej, do me thonë të dy, për, për pak, për Thjesht. afirmitetin që u kriju mes meje e teje, të dy, kemi lanë hapësirë për keq kuptime, e Po, kemi po, edhe konstatuar. ti ki hec me emocionet e tua. Po, edhe unë e kam hec, po është e vërtet. Atëherë pse, Po unë e pse, kam jam mundu me rujt raportin me ty. pse Po jo për me bë lojë unë me mundohesh ty. me fajsu për senet që unë nuk jam jam të vetë fajsu. fajtore unë. Të kam fajsu për Gicjen. Se Gica u konë pa lidhe, ka ndodhë para një mujt, Eliona. Lutem. Gica natën kur jam kënë të zhvesh, nuk ka kënë arsyeshme në atë moment. E ti si e ke thek, ai ai ti vetë i njëjti që më ke gic. Unë të kam gic këtu në shtrat ditën, jena kanë të tonë veshur, unë e ti Londrimi. Si mundet me kënë i njëjtë, si ti me më gic aty natën kur unë jam të ndru Okej, pa dhe ditë. ato unë e kum pranu, ajo s'mund Po, dhe? si përket Elionës as edhe një grim. Okej, dhe. Do të fol në gjë tjetër? Unë thjesht jam të thonë unë kur dal jashtë për këto kam u ballafaqu me një realitet. Okej? Po normal, po kur t'u kujtu ty këtë kë realitet? Gjithmonë. Thjesht, unë jam njeri që unë nuk i me ba një loj me një vajzë këto, se unë nuk e shoh që unë e kam ba loj, unë e ti e kemi pas raportin që e Nëse, kemi pas. atë veç një sekund, nëse qëtu sene, që unë po t'i ceki, ose ti veç pak a shumë i the, nuk janë dej dikun të vërteta, atëherë i bjen se është lojë. Po, unë e Eliona, pra jam të thonë, ti ama kupton mu pozitën. Se ju krejt pretendoni me ju kuptu A do me juve. ta thonë ty pozitën Ama kupton? tënde? A do me ta thonë pozitën në bazë të mendimit tem? Hajde, Realisht. fal. Je konë në lidhje jashtë, je në lidhje, e ki dikon jashtë, je hiq të mrena në një format që e ki mendu që e ki me kalu në ashtë edhe pa u lidhë emocionalisht me Po, dikon. fakt është. Sepse këtu qëllimi nuk është me kriju Po, marrëdhënie me exactly. dikon. Po qëllimi është mi, to fight me tjertë. Po, Edhe i ki, do me thonë, je hiq që të mrena, edhe nuk e ki mendu që mundet me kun dikush, që mundet në Me qatë pëlqy. pjesë me të pëlqy. Okej. Edhe jam dal, edhe në qatë pjesë, dhe i dikun edhe të kun pëlqy, edhe Okej. nuk është që ki menu edhe shumë, edhe ki hecë në rrjedh emocioneve, edhe edhe vetë. Po, në nuk, e prit pak, se je tu fol, ke rridhën në rrjetë Jo, jo. emocionet. Tash na më fal. Deri ku kena shku? Se kjo po bjen që sikur unë e ti, kemi hi këtu, kemi kriju një farë lidhje. No. Lidhjen as kemi kriju, Eliona. Ju, edhe nuk e kisha kriju. Po të se nëse ti, Jo, a kishe po një që- ti në mes meje e dikuj që kam jashtë? Po të Po pës. ju, pro nuk e kisha bo. Okej. Po që, Nëse ti fiton për 2 muaj 200 euro, ti ki obligim. Ki ti obligim i pagu 20.000 aty. Sa jashtë? po qëtu se anë Kludi si ki full kur ma je. Se kam more unë të letë ti mu, të kam thonë, më pëlqen si Unë- njeri, më pëlqen si njeri, je qike mirë, me pas kanë unë single, nështë gjanat ishin kanë ndryshe, okej. Jam gabim edhe unë për atë pjesë, unë e kam pranu, unë e kam kërku falje. Jeni tu më kapë diçka për cilën unë kam kërku falje, Leona, ty mas pari. Ty të paren e papës tanë kam thonë, më vjen keq, nëse na kemi lënë hapësirë për keq kuptime, se kjo nuk është mënyra e duhur. A mendon ti që është mënyra e duhur? Normal që ju, amo, që... E, Çimentos ti? Po. Në fund? po, Që mos të ndërpres. Mush mi deklaru për burr? Ti mush mi deklaru argjibet. Pa nuk ka më studi që ka që ka, nuk ka studi që ka që Ama, I fiton 200 mijë. që mirësia jeme, ka studi shumë pak. durimi jem, këto janë keq përdore, keq interpretu janë. për ki, për kujna, hajtë ma thuj. S'po mund me ta thonë ty drejt për drejt sot, po s'di. Sepse nëse ma thot më treme, do të thonë që ka Po, ndodhur. normal, pa Beson. mendon që e ka pas për mu. Po unë vetëm një gjë do them, nuk mundet me kanë prej Benitës përderisa me Benitën vetë ta cek me jashtë të dy që na asnjëherë nuk kemi pas asnjë lloj bisede. Tash ta flasim realitetin. Të lutem, mos u mundoni me shti me ndryshu gjërat që nuk janë. Veç një sekundë. Pa më ndaj kjo ja kumulon, ja kumulon. E kita dhënë në rrugës. That was so bad from you, më munu që me menu, momenti që unë e ti e Benita nisi me fol, prapë me menu që jemi të bë loj, Edhe vazhdoj. edhe të bëme be të dytë, që na asnjëherë ta tha dhe kjo për herë të parë sot ta, asnjëherë nuk kemi bë loj, ta pranoj realitetin sot në sy. Ty, No, no, veç një sekundë. Vetë fakti që ajo ulet, edhe i fol do sene shumë të çuditshme, edhe masanaj e nxjerr veten në mënyrë shumë bukur, se unë se boj, nuk e boj, se unë është tek si rrej, tash nuk nxjerrë kam. Po, Alba, 5 javë, 3 muaj, si ti, unë nuk jemi me skenare fake këtu, okej, moj shopet. Dora afirmitetin e vajzës për dramat. Afirmitetin? A jam ty ta keq përdor? Të lutem, ta... Si nuse më e bërë. Eliona, të O, veç afirmiteti... një sekundë, na, Eliona, të afirmiteti... Joni Aldës bani respektin për vete, po mbaj me Eliona se se ke burra as dashni. Të lutem kontrolloje mikrofonin. edhe këtu e ka drejt. Lene me ndiku. Lene, me s'ka lidhe. jo. Se po të bën sedër djali që të kesh frikë flasësh. Unë jam për kontra si të shti me fol. Fare, ti në mënyrën si i sillesh, Ti me se din. afirmitetin e ngrohtë që ja tregon. Të lutem kontrolloje Me sjelljen e mikrofonin. ngrohtë që ja tregon. Të lutem Vallaj veç ngrohsi s'është tu pas në pikë. Vjen shumë keq. Asnjë pikë ngrohsie s'jam tu e pas. Kundrazi, është shumë i sinqert, thash. kontrolloje mikrofonin. Çfarë vllai ma ta kontrolloj Të lutem Po s'ki hiç. Po fort karotë, xhepi, xhepi. Alba, të lutem, a mundesh me më lanë me fol? Eliona, pasha zot, po të ven loj psikologjike që ti mos shprehësh atë bumin që the që duhet ja them Klodit. Mos haro që Klodit shef lojtare. Ta ka thënë që për ty pëlqim s'ka. Ti ke pëlqim, po rrini afër, po të mban me ngrohtësi afër, dhe në Unë s'kam momentin pse me kur fol me gjuhet juve disa për këtë fjalë pjesë. që po të nxjerr ty keq në mes të prajmit prap, që ti Eliona je tu i shku mbrapa dhe jo Klodi ty, kur Klodi ti ka bërë qarta. Eliona, është momenti të frasësh realitetin tënd. Sepse ti po vazhdon këtë ndjesi për Klodin, kur the që ke edhe ti disa gjëra për Klodin. Dhe të dyja me Benitën e tha të njëjtën në njëjtën kohë, kurse ju të dyja me Benitën s'keni lidhje fare afrimiteti që të bëni plane fjala për këtë situatë. Mbarove? Eliona nga larg unë po të shoh si nusja që po i rrin burrit. Me të Mbarove, mira Alba? nga afër. Pse? Sepse jemi tu pas një bisedë. Po tre Vjen javë keq që Eliona truri po yt. të mban në vorbullën e njëjtë Kush? Klodi. Bash që tri javë na s'kemi pas asnjë pikë afirmiteti. Për 3-4 javë po dilni për të njëjtën gjë Eliona. Po dëmtohesh ti Eliona këtë mes. Jo, vallaj, s'është tu dëmtu keq. No, nëse është një person që Unë e di dëmtu. që tani Eliona do thotë hajtë se Alba flet kot, apo beso që te këta fjalë të dalësh, mu më vjen keq. Hajde manipuluese. Se ai kur bëhet një herë, dy herë, tre herë, edhe Klodi është njëri, mund bëj gabime. Çka u bën? Ama përderisa për herë 5, herë 6, po del e njëjta situatë në prime dhe po del ti prap sikur ti po i shkon mbrapa atje dhe ti nuk din me u largu, Eliona ti po del keq që s'po e mbërtet vërtetën tënde nga mbrenda, argumentet që i ke, sepse ti po vazhdon këtë ndjesi për Klodin. Se ti e the një herë, kjo ndjesi nuk po vazhdon kot, që i bie dhe Klodi po më jep diçka. Tani Bujrum thuj argumentet pse Klodi po ta jep atë njësi. Po ja tham, po ju... Kur ka thënë Klodi? Edhe të lutem mos u trem nga largimi i Klodit se vetëm Eliona nuk je. Na ke edhe neve këtu. Edhe je shumë më e zonja vetë, se sa në prezencë Klodit edhe të Londrimit 75% kohës. Dhe kjo histori sa më shumë zgjatet, Eliona aq më keq del vetë, se del me mungesë Po, vetëbesimi kjo është si e vërtetë, po. Ne të njohim Po vajzën na e tu e fortë dhe mbyllje tregoj na. Eliona vajzën e fortë që je. Jo me mungesë vetëbesimi, për Zotin. Alba, jena tu e mbyll situatën, faleminderit për fjalë, Ka po 4 javë den që po e ata dëgjojmë të njëjtën dhe s'jeni tu mbyll asnjë gjë Eliona. që tu e mbyll jena. Më ka zë, atë kam dhënë në tri javët e fundit ty, arsye për me vazhdu me pas pëlqim. Se ti në prime ke dalë të thonë që jetu mënu me të rihjek atë pjesë që ndrysh, raporti ka ndryshu. Klodi, veç një sekund, unë jam qëtash në një pozitë që nuk jam ka di, veç unë nuk... Ma besoj një gjë, gjëja më mirë është unë e ti mos me fol ma hiq. Po normal. Beson. Është gjëja më e mirë. Që ti mos më marr ma me këtë temë as unë. Unë veç po du me dit, Sepse unë e ti tu pas një bisedë, me njëherë po thuhet që është të përsëritë e njëjta gjë. Vetë fakti që na, sipas historikut, tash vazhdojmë e flasim diçka, i bjen sikur unë e ti po zgjasim diçka kur realisht na edhe ata që dolën në klip aty janë kanë situata që i kanë ditë tjetër kush. Edhe ti, vetë ma ke bërë pyetjen, atë kujtohet pyetja e Xhenetës, që më ke thonë e di përgjigjen. Po. Dhe ti pse ke dashur me pas një bisedë për me, me marrë vesh atë përgjigje kur e ke ditë? Se unë muj me menu që di shumë se po realisht në qëto situata e kuptoj që s'jam ka di edhe atë shumë sa po menoj. Edhe për një me veç, veç fakti që normal që jena në loje krejt edhe shumë fjalë nuk duhen mu marrë si real, ama nuk e di, për një me kam, a ki rejt na herë kështu në, në e bisedë? Me ty? A jeri, po. Për çka? Po tash në përgjithësi, në mendimet e tua që i ki pas ndaj mi. E, unë asnjëherë s'ti kam hup vlerat e mendimin që kam që je çikë super, që je shumë e bukur, që ke, a, të lutem, a ju të vonë dyshim këtë pjesë? No, unë jam A ju të ka bo? në dyshim. Je të vonë dyshim këtë pjesë? Po normal që në sekundin, në momentin e plot. Normal që në në dyshim shumë se janë kur ndodhen qëto situate. Për një me kom, nuk është e lehtë as për mua. Kur vin tjetë, ti e din sa shumë të vlerësoj, për një me kom, edhe e din shumë mirë sa, sa, sa gjykimin e kum përbi, e sa senin e kum përbi qëto mrena, qëto mrena, E unë? për diçka, që më kilon ti faj komplet. Kam lënë faj, jam këni pari që ko kërku falje. Unë të pas kam lënë ty në faj Jo, jo, komplet. veç një sekundë. Unë s'kam në lënë, moment- unë s'kam lënë faj komplet. Veç një sekundë. Unë të pëlqimit ta kam kuptu, e në të njëjtën kohë unë jam kanë të munu me kuptu edhe veten, sepse unë nuk e di jam unë me thonë që kam pas pëlqim apo çka. Ama që mu raporti, jo, ta, unë e ti kemi pas raport shoqënor të afërt, edhe që ka pas emocione, a janë shoqënore, a tjetër gjë aty unë nuk mundem me ditë. Ama në të njëjtën E atë kum kërku në ty, pse të kum kërku në ty falje për pozitën time për më shti? Pse? Për faktin që prej e, afirmitetit që ti ke pas me mu, qysh kanë dalë sene, qysh kanë rrjedh sene, ti ka rast sikur unë e ti jemi tu kriju diçka. Ama unë nuk besoj që unë e ti kemi kriju diçka. Për afirmitet që kemi pas. Unë e di që të pëlqej, të kam pëlqy tash s'e di. Të njëjtën kohë unë të thash ti si njëri më pëlqen shumë, je çik e bukur, ke vlera, ke gjithçka, më ka pëlqyer qëndrimi. Po ka edhe gjëra që nuk më pëlqejnë. Ama unë për faktin që e kam dikan jashtë, unë jam mundu me blloku veten në çdo mënyrë. E a ja ki dalë. Nuk është një pyetje që unë mundem me të përgjigj, jo. Nuk ti me ju mendoni që është lehtë. Jo, nuk mendoj që Po, jo, mendoni, po, fakti qysh ja ke nis me folë në lavanderi sot, e qysh je të pas këtë bisedë, e qysh ke vepru gjithë kohën, a është ashtu. Unë jam mundu me blloku diçka për me rujtë se cilin Veç po më vjen keq se pi ha do sene, po nduna mbi përmbi shumë do sene që realisht nuk është që... Këshyrë. Unë të kam thonë, na, arsyeja pse na jemi sqaruar për 3 javë, është se ti din shumë mirë. Ti, a je dikush që ka hinë mes një çiftit? Ti, jo normal që nuk jam, po më vjen Okej. keq, po. A jam unë dikush që e ka trajtu femnën e vet? Jo. Okej. Ama, A ki nuk ka bateri? bateri, jo. Që unë e ti kemi pas raport afërt po, ama janë edhe të, se kështu, ka njëherë ti i lën emocionet e raportit për shembull me ecë, ka njëherë duhet me përdorë edhe trunin. E janë do sene që krijojnë probleme. Si të raportive, si reagimet që ke pas ti. Për mu nuk janë kanë reagime të arsye që mundesh mund, unë mundem me i arsyetu. Sepse unë nuk jam kanë njeri jot në atë moment. Nuk jam kanë po burri jot i dashuri jot. Ti ke pas do reagime si më pas kanë unë i dashuri jot, a kupton? S'jam E kanë. pse mendon që kum reagu që ashtu? Nuk e di. Se ti ke menu që unë jam të përdor, ben, unë e Benita jemi ty të qëti me provoku të shfrytëzuar pëlqimin që ti ke pas për mu. E se keni bu? Kemi ngacmu se cilin, të kam ngacmu edhe ty edhe të kam pra, ta kam pranu. Ta kam pranu. A ka ndodhur që kjo? Ë? Ka shpejt me ra një... Ti është njeri duhet me i kuptu që nuk është gjithçka aq e lehtë. Po normal, po qysh s'është e lehtë për ty, s'është as e lehtë për mua. Ama unë okej? gjithmonë jam mundu me kuptu Se e me ju- rujt atë pjesë. ju, veç se Na, sekond, unë jam jo. gjithmonë rujt me, jam mundu me rujt për asaj pjesë. Për shumë gjana, po ti e din shumë mirë. Po folni, çka doni, nëse kjo ke bo me që fale, it's okay. Çka, s'kam diçka me fshe. Ama që une, jam në një pozitë shumë të vështirë për veten time, dihet. Dihet. Ama nuk muj me, më vjen edhe nati kur thonë jo flirtim me ty në lavanderi sepse të mbylla derën e të këshyra thash Olo se Po s'ke pse nuk më e prek. thash, aty s- Po dhe po janë gjanat që janë të dalë. Okej, po unë pi mohaj Edhe e ti sot, apet. edhe sot, një shtëpi është kundër meje. Ta tha dhe Benita shumë qartë, ta shumë e vërtet. Se di ku e kanë qëllimin se cili. Po unë prap nuk më intereson. E dim pse? Sepse unë nuk jam të bë diçka fake. Çka? Nuk jam të bë diçka fake. Unë jam të mundu me kontrollu emocionet e mia. Kjo po është e vërtet. Kjo mu nuk e mban fake. E pse mendon ti që unë mendoj ka herë që ti je fake? Nuk e di. Pse mendon që unë mendoj që ti je fake? Nuk e di. Po Në ti ndikosh raste. prej emocioneve. Po ti ndikosh prej emocioneve tua. Unë s'ta kum thonë veç një herë. Okej, bre, thuje, po ti arsyetomi ti pse unë jam fake. Ti nuk mundesh me i thonë të gjana, edhe më thu masani, pse menon që unë e thom kështu? No, arsyetoj vetë. A je në mujin e tretë, do me fol, jeni të lujtë se cili, jeni të lujtë se cili, po, Jam të lujt. se cili, se cili, besom. Edhe tash unë po du me ditë, më trego, për çka unë jam fake. Ti kur e thu një gjë, arsyetoje. Unë nëse vetë ty me ta thonë një gjë, unë Unë arsyetoj. mendoj që shumë shpesh reagimet e tua që i ki janë shumë fake për arsye që unë i di të vërtetat. Edhe nuk përputhen. Reagimet edhe fjalët që i thu në raste, siç që tash për shembull, nuk përputhen me realitetin. Tash ti ja është reagimi Çka s'përputhet real, me realitetin tash? Tash ti ja është Çka reagimi s'përputhet me real, realitetin? e fjalët fake ose janë fjalët real e reagimi fake. Çka s- No, po do me di çka Se ti, s'përputhet me ti realitetin. mas pari, Çka s'përputhet me realitetin? It's okay, Klodi. Shko rreja Ukrajnë aty veç që lujnë me ty. Ja rekrajnë vetë kërkujt si di se se cili Rreja po është kundër Ukrajnë meje. aty veç që lujnë me ty. No. Edhe shko kundër njerëzve që realisht nuk Po unë ty ku shkova kundër sot. Nuk ta Unë jam të them nuk isha kundër teje. Po Eliona pjesa e Gicës në atë moment a kanë diçka që ti vetë e ke thonë bre? Ti vetë e ke thonë të shti për mua më akuzon sepse unë ta Jo, përmenda. nuk po të akuzoj. Bile po s'ta mënyra përmenda, se thjesht e si konfirmova. fole. Okej. Unë nuk kam sulmu ty, ty. Po dhe, it's okay, apet unë po jam Unë ku të e sulmova. budallme. Jo, po unë ku të sulmova ty. Pse të sulmova unë? Atë mora unë ty me të sulmu, sulmin e bane ti. Je njeri i topt, je fake. Ky është sulm, sulmin e fillove ti. Okej? E nëse ti, unë që bisedoj me Londrimin, e kemi një debat, e flasim për diçka, e bime në kundërshtim me mendimet që unë e ai kemi. Mu mos hajde me më thonë që i të sulmu njërin e afërt. Se njëri i afërt, na u kapen prime mu e ty. Ti ke thonë gjithmonë se ke dhënë energji. Okej? E nëse ti don, tash unë këtu çuditem pse ti po mendon që unë po sulmoj njerëz të afërt, kur realisht Londrimi ta ka thënë për pjesën e lojës, ama ti me të asnjëherë nuk po kapesh, po po kapesh vetëm me mu. Mu kape mu për gjanë që për cilën të ka akuzu ty Londrimi, për lojën. E këtu e keni interesin në lojë. Vallaj luoj. Po, po. Lojë. Ja, ja, këtu e keni interesin në lojë, jo. E pse po çohesh? Po, po çum, a mbaroj. Që do me të thonë më shumë? Vetë fakti që ti mu më akuzon për diçka që ty të ka thonë Londrimi, po me ta nuk merresh, po vjen e më kapesh mu, më tregon që ju dy, çka doni me bo? No, no, ju, kur i keni mendimet e kundërta, nuk ja shprehni njëri tjetrit, ose i shprehni deri në farë pike prapë të rujt raportin. Unë nuk jam këtu me rujt raportin për interes, as me ty, as me Londrimin, as me kërkan sepse keni dalë favorita. Po ti raportin tem. Kurse ju jeni të e bani farë mënyre, sepse ti nuk po i kapesh atij për pjesën që të ka akuzu për pjesën e lojës, po po më kapesh mu për atë gjë që unë s'të kam akuzu. A din pse? Është veç një arsye. Se hapësirën për me menu që jena ka bujna lojë, ja kena dhonë vetë, unë nuk reagoj vëlla, se unë e di se s'kum bo lojë. Po ti po reagon me secilin. Në momentin që ti mendon, ti po reagon me secilin veç me Londrimin. Në momentin që ti mendon, ju, si Londrimit ja kum thonë 101.000 herë. Ti me secilin po reagon. Se ti sot pse reagove në lavanderi, pse reagove me mu? Ti erdhem, ti erdhem, okay. Që ku janë reagimi, pse unë mendoj vëlla se ti nuk je i sinqert. Për çka? Kallzon vëlla. Çka nuk jam tu qenë i sinqert? Që to afrime, që to se janë ajo kun loja jotja. Cilat afrime? Me mu. Tash unë, për cilat je tu folë, për ato që kanë dalë në klipe që kemi sqaruar para 3 javësh. Për edhe, për edhe për ato që s'janë dalë në klipe. Që tash krejt mi mbledh, bëhet klipi okay. gat. Kemi pas raport afërt. A janë kon fake, a i ki përdur për lojë a jo? Jo. Kallzom, thuj jam sinqert, jo, vëlla, se jo, nuk më ngel jo, edhe s'ka jo, me kaj. Jo, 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 sa herë të më ta thonë? Jo, ta kam thonë 100 herë, jo. Ti mendo çka dush. A fol me? Fol me? E tash ti prapë ma ban ti pyetje. A po do me nxjerr diçka që nuk është? Po do me nxjerr mu kishe kam lujt me ty? Apo çka po don? Kallzo ti. Për mu, unë e pëlqimet... Thjesht jam ka du shumë me të besu, po s'po muj me të besu. Okej, mos beso. Unë kur të kam pëlqim për dikan, jam ka kon shumë qef. No, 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 nalu. Unë kur të kam pëlqim realisht që të shkoj te dikush me i thonë, unë kam pëlqim për ty. Unë do me kanë shumë i bindun për atë pjesë. Një. Do me kanë shumë i bindun se jam si ju. Ju e keni bën në mënyrë ndryshe, secili e ka ndryshe. Nuk jam të të vlerësu. Unë sa e kum zga, dhe e kum qitë prej goje, unë vetë jam ajo që ka thonë, kur unë e shprej për më flas. Jo se po më akuzon për sene që s'janë të vërteta, burr. Çka? Unë nuk të akuzova, unë të thash s'jam si ju sepse secili këtu e shpreh pëlqimin në mënyrë ndryshe, nëse dikush ka pëlqim, okay? Nëse unë mbrin pikë me shpreh një pëlqim për dikën, nuk jam duke bë për lojë. Unë me mos me pas kanë single, këtu ndoshta ish kanë ndryshe. Unë e kam dikan jashtë edhe me atë person mu më duhet mu ballafaqu, e me fol, e me diskutu, shumë gjana, sepse normal që 3 muaj larg personit që ti don, pesh, pe po, edhe je me persona tjerë. Persona tjerë që ty të rrinë afër, që të shprehin pëlqim, që sido që t'jetë bajnë mu ndi mirë, se nuk mundem me thonë që ti s'm ke bë mu ndi mirë, si njeri. Unë nuk mundem me mohu këtë pjesë. Se me pas kanë ashtu s'kisha nejt me ty. Amo nuk jam të lujt, unë të kam thonë, unë e ti kena qitë një stop para 3 javësh, raportit tonë, edhe ai stop duhet me ngel i tillë. Veç këta jam të të thonë. Kaq. Se unë e baj për veten edhe për ty. Se edhe ti, më mirë e ke për veten, me pas stop të ajo pjesë. Po, ta kam thënë. Ta kam thënë. Unë nuk du me lëndu kërkan, ama unë jam një pozitë vështirë. Kjo është gjaj që ju se kuptoni. Çka nuk kupton kur një njeri të thotë jam një pozitë vështirë. Ti mendon që unë jam tu lujt. Pse unë si pas teje du me lujt, du që mu të mbajnë këto. No, no, unë po Jo, du. veç një sen, unë për me, ti kur del nesër, mas nesër, edhe e bën bisedë me dashurën tonë, çka është gjëja e parë që kemi ja thonë? Nuk e di, nuk mundem me të parashiku Jo, jo, diçka. jo, për një me shumë mirë e tha Limi. Ti ki me dalë edhe ki me bisedu me ta, edhe ki mu arsyetu shumë lehtë, kum lujt. Apo jo? No, unë nuk jam ai njeri. Më vjen shumë keq për juve. Unë, Unë po të pyes. realitetin, qysh e ka po ajo, qysh është po ajo për jashtë, unë e kam me dalë prej këto dhe kam mu ballafaqu me ta e kam me fol me ta. Okej? Unë e ty nuk mundem me të kallzu çka kam me fol me ta kur dal jashtë, se unë nuk e di, mas pari nuk e di ndjesitë e saj, okej? Nuk e di, pa marr parasysh sa më ka mbështet, nuk e di qysh i ka pa ajo senet, qysh ju ka dukt asaj, ndoshta unë e dal jashtë ajo thot nuk du me nejt ma me ty. Okej? Unë kam u ballafaqu me atë realitet. Unë nuk e di ai person ku qëndron, po unë e di që nuk kam me bo kur t'jem në big këtë ballafaqim me ta. Sepse ajo është vetë e para që nuk don. Po normal, ajo Ajo s'ka mu bo kur pjesë e bigut. E nëse dikush mundet me i bo pjesë të bigut, është tentativ kot. Se ajo s'ka mu bo. Une nuk mundem me parashiku çka kam me fol me ta. Nuk e di. Se une atë jam dy muaj e gjysë që nuk e shoh. As nuk flas me ta. Okej? Po po që... E në të kohë, une nuk po du me i dhonë. Po ti, apo thu që e don, normal që kur e don një njeri... Du me pa. Po, don me pa edhe nuk don me largu prej vetës. Po. Edhe mënyra ma e mirë që mundesh me Nuk tako, qa t'intereson ty çka flasën me ta? Ti më ka zë çka t'intereson? Si si kom, se ma merr rolin këtu. No, jam të ta marrë rolin se ti prapë më pyet për për lyp llogari për të gjëra që ty nuk takon me lyp llogari në këtë pjesë. Po. Jo, unë po du me dalë krejt dikun tjetër. Hajde del. Po lypi llogari, Po tash ti më tha çka kemi fol me ta. A më tha çka kemi fol me ta? Se keni marrë lypjen e llogarisë, jo unë kam një pikë ku po du me dalë, e kam një pikë shumë pika, pra mos më pyet çka kam me fol unë me ta Eliona. Se është në dorën teme. Hajtë, unë jam budall pse s'foli, vëlla. Për çka? Për shumë sene. Unë jam budall pse mas pari nuk di me sqaru vetën. Po ti se ke bas me mu. Okej, okay, hajtë, po dhe mirë e ki. Më vjen keq për pozitën cilën je, nuk u konë që një jam me të fy, me të fu. As pak. Po më vjen mirë, mirë e ki. Përkundrazi. Po më vjen shumë mirë. Përkundrazi, as ty, as asnjërit këtu mrena nuk i ka ardhur hiç keq për këtë pjesë, e jeni krejt gati me sulmu, edhe pasha zotin prapë nuk ma nin hiç, se unë e di që unë jam natyrë flirtuese, e pranoj, ama që unë e kam ba loj për m'ju shti juve, se qysh jeni të vizatu ju këtë gjë. Për veti, jo këtë gjë e keni vizatu, edhe ti. Se kjo i bjen sikur unë ty të kam shti gati me zor me nejt mas meje. Me zor? Po. Qështu? Asnjëherë s'ke thonë, mu më pëlqen Klodi dhe më kish pëlqy njëjtë edhe mos me pas pas raport shoqënor ose afërt me ta. Asnjëherë s'e ke thonë. Ani. Je mundu gjithmonë pëlqimin me justifiku për shkak të raportit. Ani. A pet i ka bën të njëjtin gabim burrë. Të njëjtin gabim për çka? Po. Çfarë gabimi Eliona? Për juve gjithçka është gabim. Jo, unë jam gabim, valla. Jo, valla, unë jam gabim. Sene. Po, unë jam gabim me shumë sene. Që i kam lanë disa gjana me disa persona me fole, me ba. Këtu jam gabim unë e shumë. Se këtu vinë njerëz masanej të keq jo, jo, veç një sekond, nëse po ti do me marrë qëtë rol, mere. Çfarë roli? Unë e thash jam gabim. Unë jam gabim, se kam lanë disa gjana, disa situata me rrjedh, disa situata me rrjedh. Cilat situata? Situata me rrjedh, edhe nuk u dasht, u dasht me i këput, në njëjtën kohë une kam ndjek emocionet në raporte shoqënore e gjithçka, unë e di çfarë raportit kam pas me secilin këtu mrena, edhe e di, fakt është që mirësia jeme është keqpërdor. Do gjana janë keqpërdor. Tu e ditë realitetin secili. Jo, realitetin Mu, personalisht, me bo qysh je tu bo ti qëtash, s'më kish ardhë mirë. Se s'pëlqen e vërteta.